zidita nikdušnja. Perimetri reti dhe surprine qarë kuprikatës janë numerikisht të barabartë. Gjeni sa njësi është rrezja e retit. Pra, supozojmë se në është dhe një rreth me qenë në pikën A. Dihet që rreth është bashkësia e pikave të barasë, bashkësia e pikave të planit të barasëruara nga një pikë fikse që quhet qendër e rrethit. Pra, rreth në fjalë tjera është bashkësia e pikave të kësaj disku. Ndërsa, qarku për katës është pjesa e planit që ndodhet brenda kësaj vije. Tani ne na është dhënë që perimetri i rrethit dhe suprina e qarkut numerikisht janë të barabarta. Por dihet që perimetri i rrethit, nëse rrezja e rrethit është ra, atëherë perimetri pa është i barabartë me 2 pi ra. Kur është rrezja e rrethit? Ndërsa, suprina e qarkut është pi ra katror. Këto numerikisht janë të barabarta. Duke thënë, pi ra katror është e barabart me 2 pi ra. Në të kërkohet të njëjmë rrezën. Pra, të njëjmë rrezën e rrezit. Pa ishtë në me pikpikti. Atëre, një mënyrë për të gjetur rrezën është pjestojme të dy anët e këti barazimin me pi e rrezën. Me qenë se është rrezë, rrezja duhet jetë pa tjetër e ndryshëm nga zero. Edhe pi është në numër i ndryshëm nga zero, kështu që pira është i ndryshëm nga zero, përndaj mund të pjestojmë të dy anë. Dhe do kemi pira e katëror, përmbi pira, barës dy pira, përmbi pi e rrë. Pra pjestojmë dy anë, e këtë barazimin me pira. Pi me pi thjeshtohet, rrë katëror pjestimën e del rrë, pra katërori me pika thjeshtohet, edhe këte pi dhe pi thjeshtohet, rrë e rrë thjeshtohet, dhe mbetet këte dyshi. Pra rrezja është e barabart me dyshi. Pa që pa në lidhje me këte ushtrim.